Me si të la mirë që na kjo Të falendroj shumë që je në studio Në falendroj që ta kohëm Aç më të e për që edhe ushtrojmë profesionet të njëta Kuptojmë njëra tjetër mirë Po, disi, me gjitha të përgjithisht aktivistët të drejtave të njërë Të gjenë vetën ku do, si nga zetari <laughs> uh -huh. Si politik për politik qytetarës Dhe ku do tjetër ku munden Falem shumë që je në këtë studio Dhe falem që e ndohen rëfimin tëndë Historin tënd me publiku në Kosovë Në fakt, për mua është hera parë që jam në një ekran uh, komptar, dhe tashmë ndërkomptar, me sa po shikoj shiku shmërin atë vëzë, që në kohën kërë ndishe për herë të parë për të ndjekur i qikë të atë i dhujnë ti uh. Madelina Ismaili. <laughs> dhe uh, më vjen mirë që ka një media të tjilë, ka shumë mirë të konstruktuar dhe uh, sidomos që për cilë gjithë shka me profesionalizëm shumë të lartë. Dhe për mua është të rapar që jam një ekran uh, në Kosovë, kam qënë vetëm duke të diqka lokale, një, uh. loka, një televizion lokal dikur, por që nuk e di... është shruaj të rekskluziviteti <laughs> për këto, <laughs> kështu që uh, mirë që s'ka një qenë më herët. Cila është lidhja që e ke me Kosovën? O, Aktualisht. lidhja ime me Kosovën, uh, shiko, apo më lejoni që në Kosovë flasë me gjuhën ta me malësore, se në herën Shqipënim duhet me standartizu për arsyët në dryshme, por që janë gjithmonë në respekt të etikës profesionale, uh -huh. Lidhja jam me Kosovën fillon që kur kam le, që në vitin uh, 88 ose 89, kur Ibrahim Rugova vinte në shpi në gjyshit edhe nën steme, bashk me miqë të bab stem, dhe kur banin takimet në kullën ton të bukur uh -huh. uh, për qështjen e pavarësise dhe uh, qështjen e bashkimit komtar. Qysh atëherë ka fillu edhe aktivizimi im uh, komtar. Mm -hmm. Pastaj me Kosovën kam viju uh, lidhje gjithë një më shumë, kur uh, në faktë dhe si në zonë se gjithmoni interpretu se mire tjere tjerë, merja qmime në Shqipëri për mm. krim të ri, krioja shumë për Kosovën, kisha shoqet që, që shkoja dhe i merja të uh, uh, vëndet ku kisha në kohën e luftës në Kosovë, uh, merë të shumë familjet Kosovës edhe ne do ishim me vajzët edhe gjemë të Kosovës. Në përse si shumë qenë në moshë, po fjasim, Pu, kam kanë fmi, po kam kanë fmi, për një, një, rësht, një periud kore. Rëth moshës vjetë uh -huh. vjetë qare, kështë që praktikisht uh, non-stop. Po ashtu e kam vju lidhjen me Kosovën, ako ma më të fuqishme kur unë jam pje, kur ndoshta edhe nga forma akademike, edhe kur uh, organizata masterave shkendësor në Universitetin e, e Washingtonit në Romë, më ka ndëru me uh, një ndër tre qmime të para për qështje në uh, përpunim timin, për qështje uh, në dhunës seksuale nda i grave të Kosovës në kohën e Serbisë e luftës uh, këtu, e koha kur unë shkova dhe në Akademi në Nurembergut edhe uh, në praktikat e uh, specializuar gjukatës mm -hmm. hagës kur unë gjithmonë merja me vete Kosovën. Shkoja me në në shtetsin shqiptarë se s'kisha si shkoja ndryshe për efekt për fatësimi, uh -huh. për arsye se e tili ishte organizimi dhe modeli. Po Por ta që gjithmonë merja Kosovën me vete. Shkatë bojnë ka shlidhur edhe emocionalisht me publin e Kosovës. Në fakt që amon ka qlidhë me popullin e Kosovës, uh, Kosovës sepse është popullin shqiptarë dhe popullin e. Uh -huh na jena populli shqiptar. Por nga ana tjetër kam gjetë edhe diçka tjetër shumë madhore, e ndihma shumë e madhe si motër, si shqiptare, e në kohen kur une e, jam bashku dhe disa punve dhe aktivitetve tjera që më kanë një për të fuqizu edhe ekonomikisht ku mua më duhej që të kuroesha për të morin. Unë duke kënu kanë këtë bukra për Kosovën edhe Shqipnin, është pesher edhe jam pagu, po mas shumë jam fëtu nga diaspora dhe njerës në Kosovë, uh, kur uh, unë kisha mas shumë t'i nevoj, pa ta mm -hmm. nuk e dinin se që a kam. Në fakt, do të krejemi kronologikisht. Do, doja që të të, të shpjegonim kronologikisht të njare, për të këthyër më pas uh, të kjo histori që është edhe më shme për ty. Për qka të falindroj edhe njëherë që e ndonë uh, me neve. Ju ishtë dhe që 24 vjeqe, kur u prekët fillemisht nga kanceri. Si e përjetuat e lajmë të tjilë, duke qenë se ke qenë shumë e re në moshë, e e that vetë shumë e re. Shumë e re dhe jo me ka që informacion sa që kanë sotë rinja shqiptare. Asht, ashtu po diskutoja me një vajz kolegen tua i ashtë atje që më tërgoj ca probleme dhe shenja shëndetësore që orientova që konte direkte dhe të vizitoj. Sepse uh, isha re se s'kisha informacion, isha ignorante. Uh, dhe plus që isha një vajz shumë aktive. Kisha qënë gazetarë në televizionet lokale, vazhdoja të isha aktivistë në Tiran, mërësha me drejta të grave, dhënuar, atë trafikuar, atë dhe praktikisht e gjeta veten me një lajmë që ty të zhvesh nga gjitha armët fizikisht, një moment fizikisht dhe shëqërot e dhe psikologikisht. Por nga ana tjetër, dhja se sa rënsi ka dashuria dhe mirë dhe komunikimi, për të ndimuar gjithë dojë procesin jetë një rjutë. Dhe këtë ku mund të gjeja më së miri se sa me psikologët e psikiatrit. Dhe më besoni dhe më thënë nga trëmbja të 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 aqë madhe që pata atëherë edhe duke patur gjithë të pjesën tjetër tjetë të angazhuar që vogël, une u detyrova që të përbalëm, të përbalëm, të bashkëpunoj vetë me psikologët dhe psikiatër që unë mos të rëndosha si më shumë për shkak të këti lajmi. Por, paralelisht, ka vazhduar mjekimi, kuptohet, duke bërë analiza për 4 vjetë nga mbosha 23 vjetë që gjyës 24, pra pak më shumë se sa 3 kam qëfën, dëri në rrethmoshës 28, une kam patur vetëm një hormonal, pasi nuk e identifikonin si fillim vetëm një form infekcioni që mund qëndet të morë. Por që 28 vjetë që pastaj jam detyruar të bëjë dhe rezatimet forta për ta eliminuar. Parashikoj një kirurgji e mundshme, po nuk pati nevoj. Pa qka se pastaj ta ju më përbalësha me diçka tjetër që ishte mund të them aty për aty dhe më rëzikshme në kohë, por edhe në dhimbje dhe kurim edhe intensitet që ishte dhe kanceri i mitrës. Duke i si sikur pushoj diçka dhe filloj diçka mm -hmm. tjetër, uh, për të të përbalur dhe për të vijuar më te me luft akoma më të madhe, por që duhej gjithmon të hapja sytë uh, për të umori në gjirit pasi a i uh, ka një tendensë shumë madhe mm -hmm. për të shpërndar edhe në organet tjera. Dy ditë më për para, ka humë burjetën Arta Hagiu, njëra prej grave që unë këndoja dhe në Kosovë për të animuar her pas here me, me para. Dhe, uh, por, uh, ideja është që i preku dhe mushkrinë. Pikrishë pëse nuk kanë informacion, gradë dhe vajza, se i ku kanë i gjirit, si që i ku dhe artës, gjithë shka ishte në regullu, gzuam gjithë, festuam gjithë, dhe erdi momenti që e preku edhe në mushkri dhe nuk ja fali më jetën. Uh -huh. e, tani, unë sigurisht që përbalë gjithë të rinformacionëve që i fitova me kalimin e viteve, unë o duhet qësha dhe të bësha fort, mm -hmm. dhe të jetoja shumë mirë, dhe duhet jetoj shumë mirë, sepse asë njëherë nuk i djetë, dhe paralisht duhet hapi sytë shumë, dhe ose për ndryshe duhet të shtrisha, uh, të demoralizohesha, të mos bëja asë gjëtë jetër përve se fokusim të ishte vetëm që është shëndetit. Me që thëtjë, në momentet të caktuara, jo rralë herë keni shprejtë të themë kushtime kushtimisht mlefin ndaj jetës, ndaj uh, faktit që ju nuk lëndët me së mundje, për e fituat në mosht të pjekur. Pse? Uh, shiko, sepse kam suartë jetoj shumë mirë që kur unë ja kam pranuar vetës që, shiko, jam smur dhe mund të ndodhë gjithë shka. Ka patur raste që unë kam thënë, pse nuk kam lindur e smur që të kisha jetuar këshu si që po jetoj tani? Pse? Se nuk kam ditur seriosisht, ndoshta di ku shë merë vetëm për teori, ku shë provon e kupton. Edhe është kolaj për të ledzuar shumë shprejhje, të atyre grave të cilat shpesher dalin me uh, motivime, sigurisht nevojshme për shocerin, por sinqëri shprejhet më të forta dhe logikën më të fort të grave që kanë vuajtur shumë, nuk e kanë ndëgjuar njerëzit asë në për ekrane. Dhe fakti që dalun apo 2-3 tira, kjo nuk përbën uh, rëndësi në shumë grave tira që janë atje vuajnë dhe din të athojnë më mirë dhe pse ka rëndësi dhe pse vuajnë më shumë pasi ty të shfaqet në mosh të, të rritur. Por cili është simi mëj madhë që jetë ata dhe pasi pas u preke me kancerë? që, po, mësimi mëj madhë ishte që mësova të japë prioritete kohës time, njerëzve që duaj du të mbaj afer, dhe mësova të japë prioritet uh, punës shumë, për të arritur qëlimin i jetës time, dhe qëlimin ti e kuptonë vetëm në këtë rukëtim. Mm -hmm. Dhe unë e kam kuptuar që e jetës time, dhe pavarësisht që farë ndodhë, së mundje, luft, tani po ndodhi luft, vëtëm i pengë kam unë, që nuk isha rritur kur ndodhi lufta anë Kosovë, dhe të isha qënë ushtarë në që këpo, um, po ndodhi gjithë shka që të por që karen si, jetike, për vetën tënde, familjen tënde, dhe pa dushim shoqërin dhe shoqëria, pas taj kombinohet edhe na dhe unë tënde, po nuk pate dhe nuk jetove mes këture gjërave që t'japin lumë të ri, ti asë dhe më thënë, si të vdesësh, si të mos vdesësh, zërë se nuk ke jetuar. Nuk ke jetuar. Unë fjesht duat jetoj e lumë tërë, kaqë. Mm, për pavarësështë që u përbalët me shumë sfida, në fakt jo jeni një vajzë shumë e sukseshme, një juriste e sukseshme, një gazetare e sukseshme, me pasion të madhë për muzika, nëse mund të themi kështu. <laughs> Të fëndit uh, e ka jo periuda kur uh, ju të tënit të për uh, sa në Kosovë, sa në diasporë, pra në gjendje ju jo të mirë shëndetësore, bëni të tëltimet të shumëta, si që dhe nesëm për të kënduar dhe për të fituar. Në fakt, uh, shiko... Unë dikur e kam një të këndoj të këngët e kitarës në kishën katolike dhe kur organizoheshin aktivitete uh, vullnetare edhe të gjamija në lejsh, ku neve kryonim disa kombinime mes kishës dhe gjamis mm -hmm. për të ndimuar të varfër dhe fëmi të cilët për shumë nuk ishë nësi pikni në plajsh në verë edhe ju bënim, uh, ju bënim aktivitete artistika ty um, ose kur uh, kishim për të bërë një surpriz dikuj, pra kishte disa vlera shumë të mdaja se që janë sotë komunitare, ato vite mm -hmm. që më lidhen mua me muzikën. Dhe ajo ishte muzikë, tjetër loj muzikë. Nuk ishte muzika që unë kam kënduar ndo një herë, se nuk është se kam kënduar gjithë kohë si që këndojnë këngtarët profesionistë, apo tjerë që kanë fjeshtë punë vetëme, ndo një herë me raste, po ta marrësh shumë live kam kënduar asë 6 mujtë total një jetën time, po ti marrësh me numër ditësh, si numër ditësh, mm -hmm. por realiteti është që sigurisht duhet absolutisht të pranoj si gjithë tjetër që pranoj një jetën time me shumë krenari dhe shumë dimension sakrifice, që mua atë që kisha të shpirtit, ndosha dëmë duhe i qik të mos e promovoja shumë për ta jetoja vetë muzikën mm -hmm. e shpirtit në dhomën time. Dhe në studi në muzikës kun kryoja për tjere dhjetë vjetë edhe kam, kam kryuar edhe për kënktarët në dhejtë Kosovës, pavarësisht se e mërim s'ka qënë aty. Dhe rritë e shatë studi muzikore, rria në baskenë aty, dhe pas taj kërë erdi koha që unë kisha nevoj edhe për para, po më thonin, e, filo dhe këndo, se ndosha mund të fitosh dhe para për të kuruar, sepse e, unë e kisha dhe siklet t'i kërkoja lekuj, edhe pse unë isha vajzë që dilja në krane, aktiviste, më vind turp që unë dilja, turp, nuk është i turp ndosha fjale gabuar edhe o zotë, më falë që e përmenda këtë fjalë, e kisha siklet, kletë, dhe më thonë, mm -hmm. sepse, e kisha siklet, isha mësuar të punoja veqë vogël, rogën e pare ka marrë nëndë vjeqë, në të që kur unë duhet bëja uh, parat uh, për të blerë librat, ja shkollor të shkolla, se isha në si më e mirë e klasës, edhe unë shkoja në malë, punoja në malë, në të vjetë kam punuar në malë. Në vjetë me babin dhe me mamin kemi mbletë shërbel, dëri sa kam shku në shkollë të lartë, gjdo vitë, gjashtë mujë, gjdo vitë, në vjetë shtë në para verës, mblidhnim shërbel, thanim edhe bënim parat për shkuar në shkollë, sepse kisha biletën e furgonit mi shkollë, nuk ishte shkollë të mes aty, ku dhe doja cilësi, sepse isha në zënë se mirë, dhe të lagosha një një shkollë që ishte e cilësis, u hapë dhe vonë shkolla mes me afrë fshatit tonë. Mm. Dhe dhe me thënë, unë jam suar të punoj vetë, thash rogën e pare kam marrë nëtë vjeqë, kam tha thesin e partë shërbeles në tokë, mes asfaltit afrë repartit u shtarak gjadrit dhe kakariqit që janë dy fshatrat në gjitur në komunën Baldre dhe në Zadrim atje në Lejsh, ku jam rritur, dhe kam tha është peshu dhe kam marrë pjesën e lekëve vetë mija. Edhe unë nuk e di që dhe me thonë me të një nuk më ka një mu kur baba, se kam punu vetë po më ka një ma shumë se kur kush se më ka mësu me punu. Edhe ku do, ku do, dhe me than, kush do burë milionert në dalë para, kush do politikanë që të ntonë dhe blenë dhe qytetarët, kush do tjetër që shtyp me ekonomi njerëzit që duan punojnë dhe dalin, dhe me than, do kryot një super revolucion ose mbytje bytje madhe. Që që sepse, mua babi im, nuk më ka dhenë kur një lek, jo se s'ka dashër, po se s'ka patur, por e, më ka ndimuar që unë tja dal vetë dhe të punoj. Kudo që të punoj? Sot shkëllqete zyra ime juridike, ku vinë qytetartë, shkëllqete ekrani, si që po thonë dhe po, po interpretoni ju apo gjithë shqiptarët atje, Shqipëri. Unë uh, un, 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 un shkëllqete prapë qëkojnë malë. Nëse vërtet do ketë shërbel këtu në Kosovë, unë do të vi një javë, do e mbledhë, më qoni fjalë, do vi, do mbush thase, do marë drapnin, do vi nëse duhet ndi moj dike, edhe do e thaj dhe qatë 50, 100, 100 euro, merë një tha një, shitë, një dhe jepja një përshëmbull dikuj që ka nevojë. Dhe kështu bët edhe për shëndetin tuaj, në fakt nuk kërkuat para nga askosh, por thjesht i mblodhet para atë vetë për ta kuruar vetën. E, po, sepse unë e dija shumë mirë, a shumë të që dinim e faturën, dinim edhe faturën dhe duhet vazhdoj t'a di, sepse unë vazhdoj kurohen prapë, se mundet të më rikëthehet prapë, si që më shtë rikëthyrë dhe ka tentuar edhe para të pak muajve në organ tjetër. E, dhe e, normalisht duhet të jemë vigilente dhe duhet të kemë kursimet e mija. Unë nuk kam pëse të le familje në bërgjë. A s'kam se të ndihem keqë parasivet kur kuj, kur unë mundem të punoj vetë. Okej, okay, në moment që s'kam patur fuqi fizike, dhe akord, sepse s'ke fuqi fizike, as dalësht nga shpja s'ha shbuk për vetë. Unë do qohëm po, do qohëm dhe do t'i bëjt të gjitha punët dhe do të shpëtoj dhe do jetoj. Njerëzit nëse mduan, mduan kështu si që jam. Unë mundem thashe dhe herë punoj sot malë, mundëm t'i kja t'jetë këndoj, mundëm t'menagjoj klub nate, mundëm uh, t'menagjoj zyrat, më t'mira, nuk e di, në një që se di qarë institucioni mund thëmë se si jam arsimuar me merit për atë fund. Por si unë djenit kur ju para publikut i argëtoni të tjerët dhe në fakt e kishit barë në shumë të madhe që para të cilat do t'im blidhnit, po në mbrëmjen cilën këndonit, Adelim. do t'ishim për, për t'a shëruar vetën t'uaj. mund Kur kam që për hertë parë një klub natët, kam pas grua një prënarë në Shqipëri dhe ishë një klub natë normal me kënë kërësisht jugu Shqipërisë, pra standard dhe ishë të pronarë një grua nga Kuksi, mm -hmm. dhe martuar me një uh, muzikant nga Tepelena. Edhe, kur morin punë, mori për, për të banaku, sepse do isha në banak, ta bëja si punë në funjavë. Mm -hmm. Edhe në moment kur e një gjoj Arben Kasemi, njërin për një muzikant dhe që vuri uh, një instrumental, i thash, ej dikur edhe unë kam pak ndonë kitarë, këshu kote, po pronarja e lokalit e dinte dhe Um, kam shku në dhomën e zhveshjes, ku kam kanë të vesh fustanin, i kam pas 26 penja në trup. Kur më ka pa gjitha hirja, gjevi thyrshin kështu, tha, vishi roba që ke, uh, mos shof ma, dita e dy të punës ka kenë. Edhe, qohë, tha, ti vajsë që delin televizor a gjithë kohës, unë do t'ja plekë, ca do në shpi dhe me plagë nuk të dua në punë. Edhe unë, unë jam një keqë, jo sa jo më tha, sa jo pëtërgojmë për shtetje në këtë rast. Unë iva keqë sepse, o zëtë duhet bëjë s'mun ja penge sa jeme për gjithë shka, dhe duhet, në finala, do ja kisha bërë gjësaj, se unë zëtë në linë të rahat ajo gjë. Mm -hmm. Edhe, uh, i thash, jo, i thash unë, unë dhe ta veshë i fustanin, vetëm zëtë me ditë kur kushtijetër kur kush tjetër që unë jam smurë. Pastaj problemi është kur hynin njerëzit mrena edhe një gjonin muzikë, e kështu thoshin, u po është, a na duket një apo është aktivistja, edhe. Mm -hmm. Edhe pastaj mbaj mënd që me kalimin e kosë, unë bëna më mirë, nuk është se kisha shumë nevoj ma, sepse e, e morën vesh pastaj edhe disa njerëz që më duan të mirën, që më nisha pa të rezi, njërës të një mi jashtë, kushëri pak më të largët, si të mos një i halës një imi herë që më ka qëndru afer, dhe disi uh, u lodha më pak, por gjithës e unë vazhdova që të kryoj dhe të shkryoj në studiu muzikore, edhe të paguosha dhe për tekstet, e për gjitha dhe mos të ndalesha, këndoja në spital, unë janë videot që kur këndoja në spital, madje këngët e Michael Jackson, <laughs> I'm not alone, në tjerë, i thoja vetës, I'm not alone, nuk je vetëm. Edhe, uh, por, me gjithate, sa pu bësha mirë, që në mm. terapive, qo këgjera, që o shatë të këgjërat që me të vërtet ju kisha kushtuar mërën si të mm. madhe njëtën time. Dhe, kjo nuk ishte muzika, se ku muzikës si ja kushtoja dhe në darkë, në dhomen time, unë nuk ja kushtoja kur do. Po, po ku e gjenë po, vullnetin e rtila, ku e merë krejt këtë energji, krejt këtë mm. ndoshta pozitivitet, për ta jetuar jetën, Për atë sa zotin a ka dhe njetë, në fakt, sepse asë njerë nuk dhjetë kur uh, kur është momenti kur ne dhëtë përshëndetemi nga këmë botë. the zoti. Une ma ka dhënë zoti duke kenë vetëm në këtë sfidë, dhe gjithë shka tjërët, tjërët tjërë, tjërë, i kam, kam fitu rrugës. Për në kohën kur kam pas ma vështirësi, së kam pas kur kanë, asë nanën, asë as babën. Pa varsisht arsyeve. Nuk kanë marënësi arsyet kur ti je përbali sfidët tjilë. Asë nuk kapëse me pytë kur kush, as pse, as shysh, as ku, veç duhet me këthan qa mundën me ba, dhe me nëral parë nuk duhet me thanë qa mundën me ba tjertë, qa mundën me ba unë për vetën të eme. Edhe uh, unë e forët se në kam gjithë, normalisht të kënërtila dhe zoti bashkë, se veç a i ka pa gjithë shka. Kur kush tjetër nuk ka pa gjithë shka, e që mundët me thanë gjithë shka, edhe i me bi. Veç të zoti dhe të sytë e vajstë të eme aty dhe jam e sigur që është forca ma madhe që ka me më shëqru ta njëtën dhe ka me kënë forca sukseshme. Mm -hmm. Por në fakt, um, një përsën shumë i rëndësishëm në jetën të ndë, ka dhe një mesaj shumë të rëndësishëm para se të vdiste. Uh, si që është gjushja jote, mund të ndash me një? Se përse dhe ju ka besuar shumë uh, tek kë forca jo Shiko, uh, dada uh, e cila unda nga jeta para dy mujve gjysë. Në kushtime. Uh, Falemderit, Uh, pff, ajo kalon mësa gjë gjithë jetës vetë të kunë, sepse më ka rritë dëritët vjeqë, për arsyës, edhe fshati ishtë afer me ku ishtë martuar mami, dhe më dhe. por që mua ajo gjithmonë uh, më ka orientu uh, që unë vetëm t'jeme lumëtur, vetëm t'jeme lumëtur, pavarësi gjithë shkaje, sepse ajo më nje, dhe dikush që t'nje, mundet edhe të, të ndimoj edhe dëri ditën e fundit që vdesë. Vetëm kushtën nje, shpirtin dhe mëndjen kër i bën bashk. Êshtë një riu që më ka njo shpirtin dhe mëndjen jo veç e veç për bashk të dyja. Dhe kur, nuk kam, kur kam pas tan botën kunder, kam pas vetëm atë dhe Zotin. Edhe kur s'ka ken ajo, nuk ka ken vetëm për një arsye, vetëm se s'ka di gjan. Nuk e ka ditur situatën, kështë jam. Uh, une... Ndërkohë që ajo ishte në ditë të fundit spital, uh, sepse ka humbur shumitë të njërzve dashur nga tumori dhe supozohet që tashmë pak në, në me mendimin e mjekve të huaj ja Shqipërisë, ku një jam kuruar vazhdimisht, supozohet që smudjen time e kam genetike dërin këto momente. Por që dada kaq, dada kalon mesajin e dashurisë, dhe me të njëjtën dashurit vë vazhdoj dhe të luftoj njët dhe me të njëjtën liri. Mm -hmm. Në qovë se nuk do të mduan si dada, më mirë më së fare o do të më duan me këtë që jam dhe kështu si që jam, mm -hmm. ose nuk dua të më duan, sepse mund du me më dasht, ose unë dua t'i dua t'jërët, për atë të që janë. Mm -hmm. Jo për atë të që kanë, as profesionin, as, as fuqin ekonomike që mund të kenë dhe me cilin mund shtypin që dojnë, Adin, mundën me shtype dhe njerëzit, mundet me blejgjit shkan jetë, duhet me dashtë një formë pakushte. Por ajo dhe po ashtu dhe të tha që Zotit kalon njetë për, për të Për një mision. Mm -hmm. Sepse ajo kur e shikon të... Se për shumë kishtë njërës që më thoshin qa duhet ty të bëshë lëkë të punë, lëkë të punë, lëkë punë, punë, se për i prish figurën morale vetës. Edhe i thosha morali më i madhë njetë është vetë jeta. Ky është morali i parë që në mësën edhe i mali zëtë, si në kuranë, si në bibel, ka është vetë jetë a morali me malë, me kenë gjallë, se kur jetë gjallë, ke mundësi me përmjërsu, ke mundësi me sakrifiku, edhe kur vun ke mundësi vujtën me e këthy on force o me dështu krejt dhe vetës si jabanë, jeta morali maj madhë. Edhe më thoshtë të dada, e, E, se shite që kisha një mrami muzikore edhe i thosha datë, po këto, adin, ku tja që kisha 4-5 gratë që ku i desë shë a vazhdimisht për to, pa e di tjire, të din, në ko, por që mrapa fillu i bo publikës e fillu në duke i shkrujt vetë, ato falendrojmë nërtile në, rëtile, në këshu, dhe uh, uh, edhe gjënat vogla, si kur 5 zitero, 100 euro në funjavë që i duoshin për për ilacet mas kimioterapis, adin, se nuk është se unë un, un, un s'kam vetë sot, adin, në kuptimin për të bërgjërat në dha, dhe dada da tha, ndoshta, lene qathojnë tjirtë, ndoshta zoti, ty ta ka largu, jo një herë, po dy herë të morin. Sepse ti ndërko që kujdesesh për vetën, dhe kur ishe mirë vetë, kur boshe pak mirë vetë, kujdesesh e dhe për, ti, për gratët tjera. Mm -hmm. Mos absolutisht, duhet një gjësh vetën dhe uh, vetëm ato të mira që na, uh, që, që bëtërisht, thuët se zoti i, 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 i demonstronë gjithë kohës për, për t'i ba. Për ndihë është e përmbushur krasë ndihë mështë së madhe që ju a japë gjitha grave forësën që ju aja pa duke u bërë zëri i tyre, një kosështë? Shiko, unë jam bërë aktiviste për gratë, e dini që kur? Tani, që kur dhunoshin në për zonat e mija atje nga burrat alkoholizuar. Mm -hmm. Dhe shkoja o prifti o hoxha, tu i pa dit atje burrat, se dhunonin gratë, ose slinin vajzat me shkun shkollë 13 vjeqe me i fejua. E dhe edhe jo se kishin frikë zotin apo priftin dhe hoxën, jo jo, kishin frikë se po ju dilë të nami se prifti po thot në, në kishë ashtu dhe hoxëa po thot atje, pra kishin akoma për, për uh, opinionin e tyre, se mm -hmm. po na delë nami për keqë dhe vetë mja frig ishte vëshmi pa ditë të, të prifti dhe hoxë, se ligjin se kishin frigat, atje, mërnin të njëjtin në alkohol dhe pinin bashkë me policinë e shtetit e policinë të lagjës atë zonë, satë tjë, dhe nuk përgjigjej i kushë a rihej një grua, dhunoj një grua, a fejoj me zërt në i vajz, apo po bëshin gjëra gjërat tila. Dhe aktivizmi im ka filluar praktikisht që e vogël. Dhe më shtu edhe në adolescencë, kur kujdesë për ish prostitutat, vajzat dhe gratit trafikuara nga Shqipëria, ja Shqipëris dhe i kanë gjetur pikërisht dhe janë rikëthyrë viktima, ku ne pastaj me institucionet prap fetare, duhet kujdes për ti rehabilituar se si ishin grabitur me dhun mm -hmm. dhe nuk ishin fajtore për asgjë, për viktima që vogla. Dhe praktikisht jam rritur mes një vëndi, mes një jetë, mes një komuniteti, ashtu më ka shku jetëa që ma ka prodhu natyrshëm aktivizmin të. Mm -hmm. Që që është pa mundur që të shosh gjithë të gjëra, um, të mos përplasësh, sepse unë jam përplasur gjatë kësaj rruga, po jo. Për... Jam rëzuar, jam ngritur, mm -hmm. uh, kam hangër një fjallë atje që apë duhet ty me ikë atje bashkë me grupin që ty japesh me hangër i shprostitutave, që ato ishin grabit nga dur të djemë veton nga asko tjetër. Për dhe, që ka në tila është jeta për ty, definicioni jetës, cilë është për ty? Jeta për mua është bashkimi i dashuris me lirinë. Jeta kjo është për mua, por kur bashkojnë liria me dashurin, konfliktohen, sepse liria, si do, e, se kur më pyet mua që është jeta, i je duke pyetur një vajz shqiptare dhe jeta ime kjo ka qënë që nga fillimi. Se mbaset pyës është një vajz intelektuale, më të përgatitur se sa unë, në një shtetë tjetër të botës, ka dimension dhe pikpamje tjetër për jetën. E ndoshtë pikpamja ime është një pikpamje për një baset e gabuar për, për tjetër atje por duke qënë gjithmonë në përplasje për efekt të liris, ndërkohë që liria ime nuk të qonë të dhe nuk të qonë askun tjetër vetëm të dashuria, sepse edhe gjëra që i bëj, i dua, i jetoj, i jetoj për dashuri, gjithë shka. Tani, uh, normalisht atërë që mund të themë, jeta është këthejt pasaj në atë që ka thënë në Tereza, një sfid dhe duhet sfiduar. Dhe unë thalë në rojë është zakonin shumë që ishe në studio, Realisht të knaqa shumë dhe po të kishim kodë doja shumë më shumë uh, ta zgjasnim këto bisejt, por gjithës e se vlerësoj shumë faktin që sot ke qenë këto. Falim derit edhe nga ana ime, unë realisht uh, unë jeva shumë emocionume, sa herë më vilftej nga Kosova, unë me zi pres, e dhe si dhe do mos... Këtu edhe për tema të tjera, e u? me knasi do të vi, dhe madje unë kërë e marrë vërsh se ka nërë dhe shkrimtar ose poet ose dikush, nuk e di, që shkruen libra nga Kosova në Shqipërin në konferenca, unë nuk para indjek shumë Shqipërive të mjasht, unë gjithmonë vrapoj vetëm kur vinë akademikët e Kosovës dhe në Shqipëri. <laughs> që që ju falenderoj, për mua Kosova a Shqipëri, Shqipëria Kosovë, ne emi Shqiptarë gjithë, dhe mbi gjitha është mirë kur e vlerësojmë ja kështu njëri tjetrin, sepse vetëm kështu mund të ecim krejtësisht bashkë dhe mirë. Dhe vlerësoj edhe jashtë dakone shumë fuqin të ndë, dhe krejtë sfidat cilat i kete i kalu. Falim dhe rrit. Falim dhe shumë. Koha për marketing dhe shumë shpejtë.